Meknasin matmore. Faleminderit. Basho për lunase, o ma ke gishtin, basho për lunase. Që pisa djallo për lunase kome, pa i djallo zoti ma ka dhane, pina i djallo smune me ti dhane. Basho ku si molla, o mi ke vacet, basho ku si molla. Qe pesa djallo, vacet ku qikome, pala hi djallo, zotimi ka dhane, o pila hi djallo, smune me ti dhane. Basho si selvije, o magistatin, basho si selvije. Besa djallo, shtë selvije ome, pala hi djallo, zoti ma ka dhane, pina hi djallo, smune me ti dhane. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. A kemi kong tjetër shqipe? Po, do ta bëjmë edhe një kong me knasi, edhe pse unë këtë kong gjithmonë duam të dëgjoj prej këngëtarëve tjerë se është konga ime preferume. Hajde. Po kësaj do edhe pe këndoj vet. Hajde të shohim cila është konga jote e preferume.
Bën me pëlqy këtë kong. Se shkonga jo te preferume. Nuk e di. Se ti shëndo prej burit, jo, apo ti kishim marrë. Jo, zot mos e bë. Jo, gjithmonë tekstet në përshtatë. Nuk e di, unë me të thonë drejtën, këtë kong për herë të parë ma ka këndu Ymer Bajrami, miku jon. Edhe unë qaq e kom pëlqy prej Ymerit, sa që kom fillu me e dasht kongën, për shkak se mënyra qysh ma ka këndu Ymeri. Edhe tash sa her kom mundësi, dhe më thonë, edhe kur vetë si jam... Jo, dhe vetë nëse si jam në disponim, dhe më thonë, unë e këndoj. E Muhameti më tha, këndoj e qitë kongë, se flanë. Edhe e dukë. Së për otër të Adeline, së të qikuzi, kemi në këndu dhe një, dhe së për në gushtuaj, mos e jemi Ramazan. Adin që është më snashti me bona i pun tjetër, se për me këndu, nuk e kena problem. Cilën kongë për do me në këndu tjetër? Cilën të keni qef jo? Cilën do një? Për në këndu në fustoni me pika. Po, me knashti. Se ti te dash na cikon
kam O, shok të mi Unë i dua shumë ato Por si sy të mi E para me shte nana moj E ty të vajz me jeti Se të dy admira jeni moj Ju kam si sy të mi Shprokat shume Se non e ti me tua Ma shumë se ty Por ti e dyta Mos të shprokat shume Se non e ti me tua Ma shumë se ty Por mos tiste nona moj Sdo të me Se të dy admira jeni moj Ju kam si sy të mi Por mos tiste nona moj Sot me ishe ti Se të dy admira jeni moj Ju kam si sy të mi Ande shori Yeah.
më shindur. Knaci shumë e madhe mi u pas në studio, Zamra Malcari ju ndëgjoj tu këndu. E vlerësoj shumë faktin që sot keni qenë bashkë me neve dhe bashkë me shikuesit tanë në këtë ditë feste, që sa do pak i gëzut edhe ata me këtë bisedë dhe me këtë muzikë. Faleminderit shumë, edhe unë po e shfrytëzoj rastin mi uru festën e Bajramit gjithë shqiptarve kudo që gjinden. Zot ju dhash shëndet e të mira, paqe e dashni. Amen inshallah, për krejt. Faleminderit shumë. Muhamet Knaci si gjithmonë me të pas në studio. Faleminderit, unë kam marrë me Knaci të modhe. Erzova. Krejt i rrzojnë. Krejt i rrzojnë me këtë gjë. Faleminderit shumë Muhamet. Gjithmonë Knaci me të pas në studio.